Përshëndetje. E nisim të komunikim të përditshëm me një apel mësuesve, prindërve dhe nxënësve që të kenë kujdes dhe të zbatojnë me përpikmëri masat ndaj COVID-19 me qëllim frenimin e përhapjes së këtij virusi dhe ruajtjen e shëndetit të fëmijëve, mësuesve dhe komunitetit. Ministria e Shëndetësisë apelon për kujdes të shtuar dhe respektimin e distancimit social. Klasa të ketë aq nxënës sa të lejohet distancimi 1.5 metër, vendosja e maskave dhe barierave mbrojtëse në ambientet e mbyllura, larja dhe dezinfektimi I duarve, aerosja ambienteve, dezinfektimi institucioneve arsimore të kryhet 2 herë në javë. Matja e temperaturës së nxënësve do të bëhet çdo ditë. Të gjitha institucionet arsimore që fillojnë ditën e nesërve mësimin duhet të zbatojnë me rigorozitet udhëzimin mbi masat anti-COVID-19 me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit SARS-CoV-2. Nxënësve të ciklit të ulët 9-vjeçar u rekomandohet të mbajnë mask gjatë orëve të mësimit dhe duhet të mbajnë mask në aktivitetet jashtë orëve të mësimit në ambientet e shkollës. Nxënësit e ciklit të lartë e të mesëm 9-vjeçar duhet të mbajnë mask ose barierë mbrojtëse në të gjitha aktivitetet mësimore në ambientet e shkollës. Mësuesit dhe I gjithë personeli I shkollës duhet të mbajë detyrimisht mask gjatë gjithë orarit zyrtar. Strukturat e sistemit shëndetësor janë në gatishmëri për t'u përgjigjur çdo problematike, si dhe për të identifikuar dhe izoluar në kohë çdo rast të dyshuar.